shkruan Emina Zemi. Historia e shkruar e një populli është rësia e plot e shtrirjes në kohë e hapsirë zhvillimeve si dhe proceseve etnike, ushtarako-politike, kulturore, sociale e territoriale. Nëse mungon kjo të rësia, atëherë ajo histori nuk mund të trajtohet e një populli, por e një pjesë të tij, siç ka ndodhur zakonisht deri më tani me të shkruarit e historisë së shqiptarëve apo historinë e popullit shqiptar. Shqiptarët që jetojnë në trojet e tyre në Maqedoni, në Mal të Zi si dhe në Serbi të Jugut, janë ndier gjithmonë të përjashtuar dhe anashkaluar nga koncepti i mbrapsht i konceptit të historisë në suaza të një mendësie të ngushtë, për arsye se shumë ngjarje, zhvillime e personalitete nga këto treva nuk kanë qenë të përfshirë në të ashtu quajturën histori të shqiptarëve. Tash së fundmi është paralajmëruar hartimi i një projekti të ri 2000 faqesh me tre vëllime dhe me një shtrirje kohore të lëndës që nga antikiteti deri në kohët moderne. Titulli i këtij projekti duket të jetë tepër pretendues dhe kumbues: Historia e shqiptarëve, të cilin do ta drejtojë Akademia e Shkencave e Shqipërisë. Në hartimin e kësaj vepre që pritet të finalizohet në vitin 2023, do të marrin pjesë 20 studiues të ndryshëm nga Shqipëria e Kosova, siç janë akademiku Pollum Xhufi, profesor Skënder Muçaj, profesor Neritan Ceka, profesor Gjon Berisha, profesor Sabit Syla, akademiku Muzafer Korkuti, profesor Saimir Shpuza, profesor Luan Përzhita dhe profesor Ferit Duka, profesor Adem Bunguri, Apollon Baçe, Pascal Milo, akademiku Beqir Meta, profesore Sonila Boçi dhe Ledja Dushku. Në listën e emrave të mësipërm nuk figuron asnjë studiues nga Maqedonia, Mali i Zi dhe Serbia e Jugut, Preshevë, Bujanovci, Medvegja. Madje mungon edhe Akademia e Shkencave e Arteve të Kosovës, si bashkautore e këtij projekti që do të duaj të ketë atributin e një vlere gjithkombëtare në fushën e historiografisë. Mungojnë pra kontributet e studiuesve të universiteteve dhe instituteve nga Shkupi, Tetova, Ulqini, Podgorica, Preshevë, Bujanovci dhe Medvegja. Si do të trajtohet roli dhe rëndësia e Shkupit të Lashtë? Bie fjala që nga Dardania e deri në ditët e sotme, nëse në projektin e quajtur Historia e Shqiptarëve nuk përfshihen studiues shqiptar nga Shkupi, Tetova e qytetet të tjera të Maqedonisë. A mund të ketë histori të shqiptarëve pa kryengritjen e dervishçarës, pa diocezën Shkup-Prizren, pa familjet fisnike dhe elitare qiriazët e manastirit, Bojaxhin dhe kumbarajt e Shkupit, pa betejën e përgjakshme të Kumanovës, ku luftëtarët shqiptarë me heroizëm të pashoq rezistuan duke u bërë mish për top në mes të ushtrive osmane dhe serbe? A mund të ketë histori të shqiptarëve pa kontributin e shqiptarëve të Maqedonisë së sotme në ngjarjet madhore të kombit, duke filluar nga kryengritjet e Skënderbeut e deri te lidhja shqiptare e Prizrenit, kongresi i manastirit si dhe shpallja e pavarësisë së Shqipërisë, pa harruar këtu edhe ngjarjet kulturore e shkencore siç ishte bie fjala kongresi i drejtshkrimit të gjuhës shqipe, si dhe ngjarjet e tjera me karakter gjithkombëtar. Projekti i ashtu quajtur Historia e Shqiptarëve në shikim të parë tingëllon mirë si sintagmë, por në realitet sa ky projekt do të arrijë të absorbojë në vetvete të gjitha prurjet e historiografisë në një rrafsh më të gjerë që shkon përtej kufive aktual hapsinore administrativ të Shqipërisë dhe Kosovës, apo bëhet një projekt administrativ, shtetëror, ideologjik, apo një projekt me të gjitha atributet relevante shkencore e hulumtuese, sepse nëse ky projekt ndjek logjikën e mbrapsht të trajtimit të historisë vetëm në suaza të ngushta administrative, ideologjike e shtetërore, atëherë kjo nuk do të jetë histori e shqiptarëve, por histori e elitave dhe administratave shtetërore të Shqipërisë dhe Kosovës. Nëse ky projekt ndjek një proces tepër të dhimbshëm që ju ka ndodhur shqiptarëve në skajet periferike të hapësirës së tyre etnike, atëherë po del së bashku me tkurrjen e kombit ton, po tkurret edhe historia jon. Bashkë me boshatisjen e Medvegjës po ndodh edhe deformimi i historisë duke e reduktuar atë në korniza tepër të ngushta. A guxon të ndodh kjo? A guxon të ndodhë që në projektin e ri Historia e Shqiptarëve të mungojë trajtimi i themelt i lëvizjeve dhe proceseve historike, sociale, politike, etno-kulturore të shqiptarëve të Pelagonisë, të shqiptarëve të Medvegjës, Preshevës e Bujanovcit, si dhe gjithë shqiptarëve që ndodhen jashtë Kosovës dhe Shqipërisë lomdineze, përfshi edhe ata të Malit të Zi? Shkrimi i historisë si ngjason shtratit të një lumi. Nëse mundohemi ta devijojmë rrjedhën e lumit, ajherë do kurdo do të rikthehet në shtratin e vet. Prandaj edhe autorët e këtij projekti të paralajmëruar do të bënin gabim fatal nëse mundohen ta paraqesin historinë e shqiptarëve si një shtrat artificial, ku rrjedha e lumit caktohet sipas kritereve të tejkaluara ideologjike e administrative, vetëm sa për të ruajtur një farë fshinjësie false dhe pa kurfar sensi me shtetet dhe pushtetet në Maqedoni, Serbi e Mal të Zi, por në dëm të autoktonisë dhe vimësisë së pandërprerë territoriale të shqiptarëve në të gjitha hapësirat ku ata ujit i thon uj e bukës bukë.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.